Bismillahirrahmanirrahim. Në emrin e Allahut të gjithëmëshirshit, mëshiruesit, ju përshëndes me përshëndetjen islame të paqtë. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira e Zotit qoftë me ju të gjithë. Të nderuar pjesëmarrës, vëllezër dhe motra, detojmë opinionit publik në radhë të parë dhe gjithë atyre që nuk na njohin, që ne jemi mbledhur këtu në mënyrë paqësore dhe qytetare, si qytetarë të lirë këtij vendi. Dhe ashtu si herë të tjera do të tregojmë qytetari në këtë tubim dhe në këtë reagimin ton të lirë qytetar, duke mos cënuar sigurinë dhe lirinë e askujt. Dhe duke ushtruar të drejtën ton për të reaguar dhe për të shprehur mendimin ton të lirë në këtë vend. Ja. Rregullo pak këtë. Mirë. Okej. E nisa me këto fjalë për të treguar që kjo prezencë e shtuar policie pas nesh nuk është prezencë e iniciuar nga policia, por ne kemi bindjen që është prezencë e iniciuar nga kërkesa dhe nga ankesa e drejtuesve ilegjitim të komunitetit musliman të Shqipërisë. Pikërisht, për të treguar se ata janë njerëzit e butë, ata janë njerëzit tolerantë dhe janë në nënkërcënimin e vazhdueshëm të atyre që ata i quajnë ekstremista që gjohës me emi ne. Ndërkohë që e vërteta është këtë kundërt. Ne kemi bërë edhe tubime dhe protestat të tjera, në 2007, në 2009, në para disa muesh para komitetit musliman. Dhe nuk kemi prekur asnjë gjë thepeme. Dhe as nuk kemi cënuar askush, askë. E megjithatë, ata me këtë lloj imazhi e kanë mbajtur para opinionit publik të uzurpuar komunitetin musliman që ne jemi garantët e vetëm të tolerancës dhe butësisë dhe liberalizmit. Ndërkohë që pjesa tjetër janë ekstremistët, janë ata terroristët, janë ata të cilët cënojnë komunitetin musliman, ndërkohë që s'është pas pak e vërtetë. Përkundrazi, jemi ne kjo shumicë, me të gjitha shkollat tona, me të gjitha drejtimet tona, me të gjitha pikpamjet tona të ndryshme që ne kam mbledhur këtu, që e garantojmë tolerancën dhe bashkëtesën fetare në këtë vend, dhe jo këta njerëz të cilët kanë uzurpuar institucionin në mënyrë ilegjitim dhe klandestin. Ky imazh atyre duhet shjerë, sepse është as pak i vërtetë. Përse jemi mbledhur këtu sot? E gjitha që bëhet kjo këtu sot është një farsë. Nuk është zgjedhja më e rëndësishme që bëhet sot. Sot është zgjedhja për kryetarin e Komitetit të Musliman të Shqipërisë, zgjedhja e thëmshme. Sepse në fakt zgjedhjet më të rëndësishme janë bërë para disa muajsh. Për ata që do të zgjedhin sot kryetarin e Komitetit Musliman. Dhe janë bërë zgjedhje të cilat ne kemi denoncuar që nuk janë bërë reale zgjedhje. Janë manipuluar, janë shitur, janë vjedhur me forcë madje. Ju është vjedhur për fajsimi muslimanëve të Shqipërisë. A jemi ne erdoganist, arabist, turqist? Ne jemi shqiptar. Nuk kemi as erdoganist, as nuk kemi as vasal të Turqisë, dhe as vasal të Erdoganit, dhe as vasal të asnjë shteti tjetër. Të gjithë ata që nuk na njohin, po ju themi, nuk kemi lidhje me asnjë prej këtyre. Për te prallave edhe dokrave që thonë që financohen nga këto. Jo. Jemi ne po ata që kemi dalë edhe para se të ishin këta njerëz, edhe më sa ishin këta njerëz dhe s'kishim lidhje me asnjë. Qëndrimi jonë është parimor. Ajo që kërkojmë ne është dinjitet i institucionit, legitimitet, gjithëpërfshirje. Dinjitet i institucionit në mënyrë që njerëzit që na përfaqësojnë të jenë ata më meritorët. Tjenë ata që flasin kur duhet flasin dhe heshtin kur duhet heshtin. Janë edhe cilët ju dhëmb çështja islamik në Shqipëri. Janë ata të cilët ju dhëmb çështja moralit në këtë vend. Dhe nuk heshtin për që në konformist ndaj së keqes, ashtu si që kemi parë. Janë ata cilët nuk qëndrojnë të barës larguar dhe të balancuar ndërmjet kriminelit dhe viktimës. Po i thonë viktimës, ti e viktimë dhe ti kriminelit, ti e kriminelit. Ne kërkojmë dinjitet të institucionit
që mbi rreth 900 xhamie që ka, rreth gati 200 xhamie nuk hapen, ta hapen dhe t'jen funksion të besimtarve. Dhe jo të rinë të mbyllura, sepse sekti okult, gulenist, i cili ka uzurpua institucionin tonë në mënyrë klandestine, me puç institucional, kërkon të ruaj vetëm pozitat e ti të veta, o interesat e ti. Kërkojmë dignitet për hoxhallarët, të cilët për 30 vjet, por edhe për gati 20 vjet, gati 20 vjet, kontrol të pjesëshëm ose të plot të Komitetit Musliman nga gulenistët, hoxhallarët e Shqipërisë që mund të jenë që janë me qindra, paguhen sa për një bukë goje. Rrogat e tyre variojnë nga 50.000 lek, 100.000 lek apo 150.000 lek. Dhe të gjithë janë pasiguracione, përveç njerëzve të tyre, të cilët i kanë të siguruar, sepse janë ushtarët e tyre të bindur. Bravo. Kërkojmë dinjitet. Bravo, bravo. Kërkojmë dinjitet për këta njerëz. Që për 20 vjet nuk ka ndryshuar faqen institucionit tonë fare. Kërkojmë dinjitet që njerëzit të dinë se ka një burim shpirtëror tek i cili kthehen dhe qajnë hallet e tyre. Dhe jo të reagojnë vetëm kur shajnë dhe kur ofendojnë apo kur sulmohen. Kjo e para, dhe dinjiteti s'ka fund. E dyta që ne kërkojmë, kërkojmë legitimitet. Si më statuti Komitetit Musliman që është manipuluar, edhe deformuar, prej tyre, për para edhe para tyre, duhet që institucionin drejtues e Komitetit Musliman të zgjidhet nga përfaqësuesit e xhamateve, në kohë që realisht nuk është as pak e tillë. Si është e mundur që një grupim që nuk përfaqëson as 5% apo as 10% mes besimtarëve musliman, të përfaqësoj një gamë të madhe besimtarëve musliman, kjo vetëm përmes manipulimit dhe ilegitimitetit. Që ne kërkojmë zgjedhje transparente, të lira, të pashitura, të pablera, dhe të pakërcënuara, si që bëjnë gulenistët. Legitimiteti sjell dinjitetin. Dhe pika e tretë që ne kërkojmë, kërkojmë gjithë përfshirje. Ne nuk kërkojmë përjashtojmë asnjë për muslimanëve sunit të këtij vendi. Ashtu siç Komiteti Musliman që teorikisht përfaqëson muslimanët sunit të këtij vendi. Ne duhet të përfshijim të gjithë pa denigruar, anatemuar, anashkaluar asnjëri. Por, gjithmonë theksoj në bazë të demokracisë së brendshme që parashikon statuti i Komitetit Musliman. Kjo është ajo që kërkojmë ne. Nëse kërkesat tona këto janë të drejta dhe të vërteta, atëherë çfarë lidhje ka këtu Erdogani apo Turqia apo Arabia apo X apo i filani? Jo. Ne kërkojmë një institucion i cili të është i pavarur nga shteti, ashtu siç parashikon kushtetuta e këtij vendi. Sepse vetëm në këtë mënyrë ky institucion nuk do ketë më probleme, vetëm në këtë mënyrë garantohet kontrolli këtij institucioni. A e dini ju që këta nuk kontrollojnë institucionin? Ta nuk e dinë se çfarë bëhet për xhamitë e tyre. Nuk e dinë, sepse nuk i interesojnë xhamitë. O xhallarët na lënë rahat dhe ne ta lënë edhe ata ti lënë rahat ata për kryesinë apo kreun e këmbëshës që ata kanë kapur. Kjo është situata. Kështu që këtë Bibioni është zëri i shumicës muslimanë në këtij vendi. Pa dallim ngjyre, pa dallim krahine, pa dallim sekti, pa dallim tarikati, pa dallim shkolle, pa dallim vendi. Ne kërkojmë legitimitet, dinjitet dhe gjithë përfshirje. Kjo është ajo që kërkojmë deri në fund. Kjo që do zhvillohet tu është një farsë, kushdo që të zgjidhet, aktori zgjidhet tu, do të jetë i komanduar dhe gatuar nga jashtë. Megjithatë, ne kemi ndalë tu jo për të ndryshuar situatën aty brenda, se dim që nuk e ndryshojmë dot, po për të informuar dhe për të ndëgjësuar opinionin publik, se si është e vërteta në lidhje me këta njerëz. Zoti ju shpërbleft për durimin dhe për vëmendjen, a në bëni halon.